Përshëndetje të nderuar të rishikues të Drita Televizioni, mi takuar në emisionin Art Kultur Mjeksi, sot do të flasim për trendin që po haset kohët e fundit me të rinjtë, të cilët orientohen më shumë në degësi matematika, fizika, informatika, inxhinieria apo dhe degë të tjera, duke lënë pas profesionet e lira si elektricist, hidraulik. Pikërisht për të folur për këtë fenomen, kemi të ftuar drejtorin e shkollës profesionale 26 marsi, zotin Bledar Teferiqi. Zotit Teferiqi, kënaqësi t'ju kemi në studion e Drita Televizion. Kënaqësi që jam këtu me ju dhe i përshëndes gjithë teleshikuesit tuaj dhe ndjekësit e Drita Televizion. Dhe të fillim pa unë përkohë me bisedën, pse mendoni se po ndodh kjo gjë këto kohë të fundit ku të rinjtë orientohen më shumë ti në degët matematik, fizik, inxhinieri? Atëre, nuk jam shumë ndjeni, do më thënë, në lidhje me këtë çështje, për ndjekjen, pasi ne jemi në proces të promovimit të arsimit dhe formimit profesional, jemi në vazhdimësi prej shumë vitesh, dhe fiks është kulmi i kësaj fushate promovimi, ku ne shëtisim në të gjitha shkollat, prezentojmë çfarë ofron shkolla, dhe mundohemi të tërheqim, ti japim informacionin e durë dhe të tërheqim sa më shumë nxënësit e klasave të nënta të shkollës nënvjeçare drejt arsimit dhe formimit profesional. Zoti Teferiqi, pse pikërisht në nxënës kur mbaron nënvjeçaren duhet të orientohet drejt shkollave profesionale? Atëherë, fillimisht un po ju prezantoj çfarë ofron shkolla e mesme profesionale 26 marsi, pastaj të ngulmoj dhe të theksoj faktin që ju po cilësoni, që pse duhet të zgjedhin arsimin profesional nxënësit e shkollave nënvjeçare. Shkolla e mesme profesionale 26 marsi ofron dy degë, mekanik dhe termohidraulik, të niveli 2+1+1, ku si pas niveleve kemi drejtimin mekanik është i organizuar brenda kësaj strukture që thash 2+1+1 dhe ofrohet formimi përgjithshëm profesional ku në nivelin e parë, në vit 2, meret një certifikat si ndihmës. Në nivelin e 2 ofrohet profili makina metal punuese dhe në nivelin e 3 meret certifikimi teknik menager pas përfundimit të vitit të 4. Gjithashtu, unë do t'ju thoja që nxënësit e shkollave të nënta duhet të ndjekin shkollat profesionale pasi ato janë më afër tregut të punës, pasi ato marrin diplomime dhe certifikime që i afrojnë dhe i qasin shumë shpejt drejt tregut të punës. Një element tjetër i rëndësishëm është fakti që këto certifikime dhe diplomime që meren brënda shkollave të mesme profesionale, njihen brënda dhe jashtë vendit. Do me thënë një nxënës, ku kemi nxënësit në sfond, një nxënës i një shkolle të mesme që mbaron vitin e 4, pasi është certifikuar dhe diplomuar, merë diplom profesionale, të maturës profesionale dhe diplom të maturës shtetërore. Diploma profesionale bashkë me tre nivellet që si përcituam, është ajo që i qas më afër tregu të punës me të gjitha cilësit që tham, me gjitha certifikimet. Dhe këto janë të njohura në të gjithë komunitetin, në të gjithë bashkimin evropian. Gjithashtu, nxënësit e shkollave profesionale duhet të ndjekin shkollën e mesme profesionale 26 marsi, por jo vetëm, ku ato do të ndjehen më mirë në degët ku ato preferojnë, përveç dy degëve që ne kemi, shkollat e tjera në gjithë Shqipërinë ofrojnë degë nga më të ndryshmet, duke filluar hoteleri, turizëm, IT-in dhe degë të tjera. Shkollat e mesme profesionale 26 marsi ofron kushte shumë të mira për studimin dhe për sidomos për aspektin profesional. Mësues cilësor dhe të specializuar në të dyja degët mekanik dhe hidraulik. Hapësira të mjaftueshme dhe të bollshme për studimin e teorisë dhe të praktikës profesionale, ku nxënësit marrin njohuri teorike dhe praktike. Unë do të cilësoja një fakt që kemi, ja kjo është një kontratë që ne lidhim dhe në bashkëpunim partneritet me bizneset, qoftë shtetërore, qoftë edhe private. Në nënshkruajmë me bizneset një kontratë bashkëpunimi ndërmjet shkollës, biznesit, prindrit, nxënësit. Dhe këtu nxënësi ka të drejtën të shkojë dhe të bëj praktikat profesionale, ku ne jemi drejt orientimit, ku praktika profesionale të shkojë drejt përqindjes 50 me 50. Sa të gatshëm janë këto biznese për t'i pranuar nxënësit, për bashkëpunuar me ju?
Nuk do të thoja që nuk ka vështirësi. Ka vështirësi, hasim vështirësi që kanë të bëjnë me legislacionin, hasim në vështirësi të mentalitetit të bizneseve, hasim vështirësi të komunikimit, por në përgjithësi unë do të thoja që gjatë këtyre kohëve kemi me 10 biznese të Kavajës, sidomos të degës, të degës mekanike, të cilët dhe sidomos të profilit që ne kemi, konstruksione metalike, të cilët kërkojnë, duhet të theksoj sot është koha, kur tregu i punës kërkon shumë profesionist, mungojnë shumë profesionistët, dhe kjo është edhe një nga qëllimet që ne dolëm sot në televizion, që ne t'i bëjmë thirrjen nxënësve të klasave të nënta dhe prindërve të tyre, mësuesve dhe drejtorve të shkollave të nënta, të gjithë komunitetit të bashkisë Kavajë dhe Rrogozhin, ku ne sidomos operojnë, që të ofrojnë fëmijët e tyre në shkollat profesionale, pasi tregu i punës ka një ofertë shumë të madhe, ka një kërkesë shumë të madhe në lidhje me profesionet, sidomos këto të dyja që ne po flasim, mekanik dhe termohidrolik, dhe ka mangësi të shumta. Në vazhdimësi, ne kemi gjithë bizneset që i kemi të nënshkruar kontratat, në vazhdimësi vinë dhe kontaktojnë me ne për të na ofruar vendet e punës që ato i kanë të lira dhe hapësirat që ato i japin nxënësve tanë. Ne i kemi çuar në vazhdimësi nxënësit tanë në bizneset ku ne kemi marrëdhënie dhe operojnë, ndërsa për pjesën e vështirësive, ne mundohemi në bashkëpunim me AKP-n, Ministrinë e Financave dhe me zyrën e punës të bëjmë një bashkëpunim ku ne të sqarojmë edhe ofruesit, do me thënë punë dhënësit, të sqarojmë për letësirat dhe mundësit që kanë, qoftë nxënësit e kualifikuar, qoftë edhe hapsirat ligjore që kanë, për të bashkëpunuar me ne, që të kenë mundësi dhe hapsira dhe letësira që të rekrutojnë nxënësit e shkollave profesionale. Nga njëra anë, ne nxjerrim nxënës të kualifikuar, të certifikuar, të diplomuar, profesionist, nga ana tjetër, bëjmë dhe kontaktet e shumta me bizneset, që ato të jenë të qartë çfarë ne ofrojmë dhe letësirat që jep legjislacioni e tjerë. Ju tha që pjesë përbërëse e kontratës që bëni me bizneset dhe me nxënësit që studiojnë në shkollën tua, janë dhe prindret. Sa bashkëpunues janë prindret? Edhe këtu lën pak, ose më thonë lën shumë për të dëshiruar, neglizhenca dhe mos interesimi i prindërve të nxënësve të klasave të nënta. Ritheksoj në një herë daljen tonë në këtë moment, për t'i shkuar në çdo derë, në çdo shtëpi, prindërve të cilët të jenë të qartë. Se çfarë ofron shkolla, çfarë ofron tregu i punës, çfarë ofrojnë bizneset, të gjithë ne së bashku, dhe ato të jenë të qartë për zgjedhjen që duhet bëjmë për nxënësit që dalin nga klasat e nënta. Është një neglizhencë, ekziston, ka mangësi të shumta, domethënë, në DNA-n e prindërve, nuk janë shumë të qartë, nuk janë shumë të orientuar, do të cilësoj edhe diçka tjetër që prindrit, unë vere diçka që prindrit ndikohen shumë edhe nga tendenca e fëmijëve të tyre për të orientuar drejt gjimnazit. Është normale për moshën, është normale brenda shoqërisë, miqësisë që kanë, të tërhiqen nga grupi ku shkon, që shkojnë drejt gjimnazeve. Por, unë do të cilësoj për gjithë prindrit që duhet të komunikojnë me fëmijët e tyre, duhet të bashkëpunojnë me fëmijët e tyre, të vinë të interesohen. Ne i kemi broshurat reklamuese në çdo vend. Ja keni edhe këto që i keni në sfond, janë të gjitha broshurat, banerat, të gjitha, edhe emisionin televiziv po e bëjmë për këtë qëllim, që ne të shkojmë tek prindit, t'i qartësojmë që ato pastaj në bashkëpunim me ne, me mësuesit e klasave të nënta, dhe të kenë një ide të qartë që t'i orientojmë fëmijët e tyre qartë drejt profesioneve që janë më të tërhequra. Ju tha që aktualisht jeni duke bërë një fushat promovuese për shkollën 26 marsi. Ku konsiston kjo fushat dhe ku është trirja e saj? Fushata promovuese ka nisur që në shkurt, me hartimin e një grafiku të lëvizjeve të gjithë elementve që përmban fushata jonë promovuese, ndërtimi i grupit punës, ndarja e punës brënda shkollës, në bashkëpunim me AKP-n, drejtorinë qendrore që ne kemi, dhe në vazhdimësi pastaj me detajimin e tyre që fillon me broshurat, me banerat, me posterat promovuese. Pastaj hartohet një grafik për lëvizjet, për takimet në përshkollat nënvjeçare, ku ne kemi takuar. Unë këtu kam një listë me rreth 330 nxënës që Bashkia Kavaj
ka në klasën 9. Gjithashtu edhe me 187 në zonës Mosgaboj, bashkia Rogozhin që ka, dhe ne kemi kontaktuar klasë më klasë, shkollë më shkollë, në çdo shkollë të qytetit dhe të fshatarëve të bashkisë Rogozhin dhe Kavaj. Dhe këtu kemi listën e nxënësve. Ne kontaktojmë, i orientojmë, i japim shpjegimet, i lejmë numrat e telefonit, numrat e kontaktit, mësuesve, nxënësve, prindërve, që ato të qartësohen në lidhje me këtë. Çfarë ofron shkolla 26 marsi. Dhe kështu ne konkludojmë në fund rezultatet, çfarë kemi marrë, çfarë kemi kontaktuar dhe nxënësit që janë të interesuar. Dhe pastaj rishkojmë, takojmë prindrit e tyre për të konkluduar përfundimisht në regjistrimin e tyre. Mbasi ato marrin diplomat, më fal, dëftesat e klasës së 9, pastaj fillojnë dhe bëjmë regjistrimet. Si ju duket interesi këtë vit në raport me vitet e kaluara? Ne shohim që kemi një neglizhencë që folëm pak më sipër nga ana e prindërve në kontaktet që flasim, pa dieni të prindërve për çfarë ofron tregu i punës, por shohim një ndërgjegjësim nga ana e nxënësve. Është interesante fakti që nxënësit biles kanë filluar të vinë dhe vetë, kontaktojnë me ne, kontaktojnë me shokët, me të afërmit që kanë në shkollën 26 marsi, kontaktojnë dhe na kontaktojnë ne, vinë dhe bëjnë vizitë në shkolla. Ne kemi ftuar, pak më sipër duhet thoja që i kemi ftuar gjatë ditëve të hapura, kemi ftuar shkollat të vizitojnë klasat të nënta, të vizitojnë shkollën 26 marsi. Dhe ne shohim një rritje të interesit të nxënësve në lidhje me këtë çështje. Kështu që ne mendojmë që për këtë vit do kemi prurje të mira. Si është kapaciteti në shkolla, po sa e abdetuar është shkolla në lidhje me pajisjet më të fundit që përdoren, qoftë edhe nga nxënësit për të punuar, si mjete? Shkolla 26 marsi është shkollë rishtase rikonstruktuar. Pritet të pajisen të dyja bazat prodhuese me mjetet e duhura që duhet të përmbaj baza prodhuese mekanike dhe ajo termohidraulike. Së fundmi ne bëm kërkesën e fundit për të bërë këtë lloj arredimi të bazave prodhuese dhe të kabineteve të teorisë. Aktualisht ne disponojmë një sasi të caktuar të mjeteve që janë në dispozicion të mësimdhënies, të mësuesve të teorisë profesionale dhe sidomos të instruktorëve të praktikave profesionale. Kështu që ne gjykojmë që ofrojmë kushte të mira, hapësira të bollshme për një kapacitet rreth 300 deri 350 nxënës. Kështu që ne në vazhdimsi kërkojmë të interesuarit të vinë dhe të vazhdojnë, domethënë të regjistrohen në shkollën 26 marsi. Zotit e Feriqe, veçanta në shkollën tuaj është se përveç se ndiqet nga nxënësit vendas, të cilët janë banorë qytetit Kavajës, ndiqet edhe nga nxënës të qyteteve të tjera. Nuk e di, është menduar ndoshta këtë vit një mënyrë transporti për këta nxënës për të lehtësuar frekuentimin e shkollës? Unë ju falenderoj për pyetjen dhe është një problematikë që unë e kam hasur tek prindrit e nxënësit dhe e kam ngritur në drejtorinë tonë qendrore që çështja e transportit, do flasim pak më poshtë edhe për çështje të tjera që kanë bënë në ndim të nxënësve që ne të marrim feedback-un pastaj që ato të vinë të regjistrohen. Në lidhje me transportin, nga ana e drejtorisë, është menduar dhe i është bërë kërkesë, qoftë drejtorisë në AKPA, qoftë edhe bashkisë Kavaj, që ka problematikë, sidomos zonat që vinë nga zona e Spilles dhe gjithë fshatrat në vazhdimësi, zona e Vilboshtovës dhe gjithë fshatrat në vazhdimësi, pasi çështja e Rogozhinës dhe ato që vinë nga Golemi, flasim për këto dy bashki, ndërsa nga rrethe tjera vinë nxënës, sidomos që jetojnë brenda këtyre dy bashkive. Nga rrethe tjera vinë shumë pak, domethënë, duhet ta cilësoj këtë fakt. Në lidhje me transportin, unë duhet ta ritheksoj që ka mangësi të shumta në transportin publik dhe ne do të bashkëpunojmë me bashkitë, me Ministrinë e Financave dhe AKP në drejtorinë tonë qendrore që ne të kemi mundësi që ti ofrojmë këtë lloj shërbimi që t'ia lehtësojmë nxënësve këtë çështje. Aktualisht ka një lehtësi që ka lidhje me transportin, ku nxënësit që janë mbi 5 kilometra nga distancë nga shkolla marrin një kompensim të rrugës për distancën që të kryen. Është rimbursim që e bën Ministria e Financave. Aktualisht shkolla nuk ka një strukturë akomoduese për nxënësit apo jo? Jo, shkolla është nuk është shkollë me konvikt, është shkollë që frekuentohet, shkollë ditore që frekuentohet nga nxënësit, të cilët
nuk janë aty të akomoduar në përkonvikt, nuk ka konvikt. O, kjo i përket perspektivës në lidhje me çka do flasim më pas. Për hapjen e dy degëve të reja, unë po vazhdoj bisedën në lidhje, shkolla është në studimin e tregut për hapjen e dy degëve, shërbime sociale dhe shëndetësore. Risi, apo jo? Risi për këtë vit e ndoshta dhe për vitet në vazhdim. Jemi duke studiuar tregun. Në gjitha shkollat nënvjeçare, ne po testojmë nxënësit. Qëllimi primari joni është të tërheqim për këtë vit dhe në vazhdim të tërheqim vajzat. Dhe dega shërbime sociale dhe shëndetësore dhe dega etis, dega etikut, janë dy degë të preferuara të kohës, janë të preferuara qoftë brenda Shqipërisë, qoftë në komunitetin evropian, dhe këto dy degë ne mendojmë që do ofrojnë edhe vajzat brenda shkollës, që është edhe një tendencë, është edhe një synim që ka AKPA-ja dhe ne si shkolla për rritjen e numrit dhe prezencën e vajzave në shkollat profesionale. Kështu që ne mendojmë që hapja e këtyre dy degëve do të sjellë prezencën e vajzave, rritjen e numrit, dhe pastaj flasim edhe për çështjen tjetër që rritja e numrit do të sjellë edhe një kërkesë për akomodimin e tyre pranë shkollës, dhe pastaj zgjerimin. Vin zinxhir dhe zgjerimin jo vetëm në dy bashki të Kavajës dhe Rrogozhin, por edhe në bashki tjera. Urojmë që të kemi bashkëpunimin e duhur në Ministrinë e Financave, mbështetjen e duhur nga bashkia e Kavajës, nga zyrat e punës, qendrat e formimit profesional. Dhe unë i kërkoj dhe shkollave nënvjeçare, zyrës arsimore, Kavaj, që të kemi gjithmonë në vazhdimësi si prioritet, që është prioritet qeveritar, ka shumë vite që është prioritet, orientimin nxënësve të shkollave nënvjeçare drejt shkollave profesionale. Zotit e Feriçi, ju thatë që një nga risi do jetë edhe dega e informatikës. I plotëson shkolla kapacitetet me kompjutra, me mjetë laboratorike? Si që thatë edhe ju gjërat do të vinë zinxhir. E cilësoj këtë pasi, në këtë fazë jemi në studimin e tregut. Bashkë me porosin që kemi bërë për arredimin e dy bazave për degët, për drejtimet kryesore që ka mekanik dhe hidraulik, ne kemi bërë porosin edhe për arredimin e dy salave të kompjuterave. Dhe në përgjithësi kemi edhe një projekt me Bashkimin Evropian për digitalizimin e shkollave profesionale. Dhe e gjithë kjo procedurë, si që thamë zinxhir, qonë në arredimin si duhet të shkollave dhe krijimin e kushteve edhe për degën e re. Qoftë IT-së, ndërsa jemi në, unë duhet të cilësoj për Bashkinë Kavaj dhe Rrogozhin, shkolla, sidomos për degën shërbime sociale dhe shëndetësore. Shkolla është e barazlarguar nga disa institucione kyçe që kanë lidhje me këtë, siç është Spitali i Kavajës, ku ne kemi gjetur mirë kuptimin për të ofruar mundësit e bërjes së praktikës profesionale në Spitalin e Kavajës. Kemi qendrën e të moshuarve, kemi qendrën e fëmijëve me hapësit kufizuara, kopshe dhe çerdhe në të gjithë në të dyja bashkit, kështu që ka mundësi dhe ne ofrojmë. Mendojmë që nëse do arrijet numri i caktuar i nxënësve, do t'i kërkojmë Ministrisë së Financave që të hapim këto dy degë. Në lidhje me atë çfarë thotë ju për mundësit, arredimin e tyre me pajisje dhe mjetet e duhura mësimore, qoftë për praktikën, qoftë për teorinë profesionale, ne kemi një bashkëpunim dhe ne, unë personalisht dhe stafi që prezantoj, po trysnojmë në vazhdimësi Ministrinë e Financave, AKPA-n, Bashkinë Kavaj, Bashkinë Rrogozhin, që të jenë pjesë e ndihmës dhe investimit në lidhje me këtë çështje. Absolutisht. Urojmë që ky bashkëpunim të jetë në vazhdimësi. Tani do doja të orientoja pak bisedën tek nxënësit, të cilët janë student në shkollën 26 Marsi. Një prezantim të shkurtër, secili për ju, dhe kam të njëjtën pyetje, pse zgjodhët pikërisht shkollën profesionale? Atëherë, unë jam një nxënës i shkollës profesionale, të cilët zgjodha këtë shkollë sepse më jep mundësi për të realizuar idetë dhe synimet e mia, marrjen e profesionit mekanik, cilin unë dua të ushtroj në të ardhmen, mundësi diplomimi të cilën njifet si brenda edhe jashtë vendit, edhe kam mundësi tjetër që nëse dua të vazhdoj shkollën e lartë për inxhinierin mekanike, është një mundësi tjetër që mund të vazhdoj. Diploma, si thash, njifet brenda dhe jashtë vendit, është në shtetet europiane njifet kudo, edhe ke mundësi punësimi, shumë, ke një mundësi të... Ju jeni banorë qytetit Kavajës, apo jo? Kanë qënë prindin bështetës për zgjedhjen tënde? Po, shumë bështetës.
Okay. Unë në zonës i shkollës profesionale Kavaj, në vitë të dytë, unë zgjodha degën mekanike, sepse... Dhe ti mekanik, po. Po, sepse më pëlqen. Edhe shkollën më ndihmon që ta zhvilloj më shumë, edhe të ecë për para me degën që kam. Diploma njifet si brenda dhe jashtë ecë, si ta dhe shumë. Djali, po. Je bërë në një moment pishman që ke bërë pikërisht zgjedhjen e profesionales dhe nuk e shkuar në gjimnazi pjesa më e madhe? Sepse okay. më pëlqen si degë edhe më tërheq. Ke më shumë mundësi në tregun. Ka më shumë mundësi në tregun e punës, edhe si brenda dhe jashtë shtetit. Faleminderit. Unë jam në nxënës i shkollës së 6 mesë profesionale. Pse e kam zgjedhur sepse më pëlqen dhe kam mundësi punësimi. Në që viti? Në vit të tretë. Për çfarë studion? Për hidraulik. Hidraulik. E zgjodha sepse më pëlqeu, pata mundësi punësimi, brenda dhe jashtë vendit. Çuna kam një pyetje, edhe profesori juaj e tha që diploma njëhet edhe brenda edhe jashtë. Duke qenë se kohët e fundit po shohim largimin masiv të rinjve jashtë shtetit, ju do të qëndroni këtu apo do të largoheni? Si e keni planin? Ti dëshiron të qëndrosh këtu? Kaluaj pas mikrofonin të lutem që ta dëgjojmë. Dëshiroj të qëndroj këtu sepse ishte një mundësi shumë e mirë, cilën unë kam pas dëshirë, edhe tash jam duke bërë realitet të dëshirë. Dëshiroj të qëndroj këtu sepse ka shumë mundësi punësimi, edhe është një shkollë që ja vlen. Do të ndërhyej pak, djali aktualisht është në vit të tretë dhe prej 3 vitesh ndjek praktikën profesionale, siç folëm, në njërin nga bizneset e Kavajës. Gjatë periudhës ditëve që ka, e zhvillon praktikën në biznes. Dhe në dijenin dhe në takimet që kemi ne me pronarin e biznesit, siç tha djali, është i kënaqur me punën, edhe pronari vet është i kënaqur, bashkëpunimi ndërmjet shkollës, nxënësit dhe biznesit po funksionon, e ardhmja e djalit për momentin gjykon që është këtu, është e drejta dhe zgjedhja e tij pastaj, por uroj që ne ti kemi krijuar mundësi, ti kemi krijuar kushtet që ato të dinë dhe të zgjedhin atje ku është më e mira për ta. Ne ti pajisim me dijet, me certifikimet, me aftësit, me kompetencat profesionale, që ato të kenë mundësi të çajnë në tregun e punës brenda dhe jashtë vendit, siç po cilësoni. Zotit e Frici, ju tha që keni shumë deg që ofrohen në shkollën tuaj. Dy deg në shkollën tonë, jemi në testim të dy degve tjera. Të tjera, që në risi, ku ka më tepër interes? Interes janë fiks të dyja degët, mekanik, termohidraulik dhe mekanik. Të dyja degët janë të barazbleshme në këndvështimin tonë edhe në numrin e regjistrimeve. Diçka më shumë dega mekanike, sepse në sfond po të shohim, do më thënë, bizneset e aspektit mekanik në bashkin Kavaj dhe Rogozhin janë në numër më të shumëta, por nuk do të leja pas edhe termohidraulikën, sepse i gjithë bregu i detit, të gjithë ndërtimet që bëhen në zonën e bashkis Kavaj kanë shumë nevojë. Të gjithë bizneset do të ricilsoj, të gjithë bizneset po na kërkojnë në vazhdimësi, po vinë, po na kontaktojnë çdo ditë, sepse është kuptuar më në fund edhe nga bizneset që nxënësit e shkollave profesionale, nxënësit me kompetencat e dëduar, janë më efikas për tregun e punës dhe për ato çfarë kanë synime ato dhe për punën që ato bëjnë. Dim që në kuadër të bashkëpunimit me shkollat e ndryshme të qytetit, ju keni vënë disa nga punët tuaja në shërbim të shkollave. Çfarë keni bërë më konkretisht? Atëre, unë do t'i alej fjallën nxënësve, sepse janë ata që kanë punuar, janë ata që kanë bashkëpunuar me nxënësit dhe me mësuesit e shkollave në veçare për disa projekte. Ne në kuadër të promovimit, në të gjithë fazën, nga shkurti deri në qershor, ne kontaktojmë shkollat dhe brenda kontakteve na lindën disa ide për bërjen e disa projekteve që kanë të bëjnë sidomos me mbajtjet e bicikletave, me mbajtjet e çantave, disa instalime hidraulike brenda shkollave. Gjithashtu kanë bërë kangjella rrethuese të shkollave, stola, të cilat vijnë në funksion të shkollave nëntëvjeçare që i meri i din më mirë sepse i kanë bërë vetë dhe i kanë çuar të shkollat nëntëvjeçare. Tërë, si që tha dhe drejtori, janë disa punime të vogla që ndeve i kemi bërë për shkolla tjera, cilat janë bërë nga gjitha nga në nxënësit, cilat janë kanë qenë të mbajtësat e bicikletave, kangjellat rrethuese, mbajtësat e çantave për fëmijët e klasave fillore,
të shkollave nënvjeçare dhe disa punime tjera që cilat janë instalime elektrike që i kam bë. Të gjitha këto kanë qenë punime tuaja personale? I kemi bërë vetë gjitha? Po, i kemi bërë neve. Me ndihmën e shkollës, të cilat ka blenë materialin, punimi është gjithë joni. Mhm. Edhe janë pastaj punimet hidraulike që kanë bërë Kena bërë instalimet hidraulike në për shkollat e tjera të që kanë nevoj, që na kanë kërkuar. Më ndihmën e të shkollës me materialet. Do me thënë, ka qënë shumë bëllimë i mirë se si kene vendosur dijet në praktik, kene vendosur në zbatim. Dhe si ne koordinojmë që kur shkojmë në shkollat në vjeqare, ato të prekim nga afer. Ne i ftojmë në shkolla që të shohin çuna duke punuar në bazat prëlluese termohidraulike dhe mekanik, ato shohin dhe prekin nga afër bazat prëlluese punën e djemve në shkolla dhe njëkohësisht ja prezantojmë punët e tyre në shkollat ku ato i prekin nga afër në formën e projekteve të bashkëpunimit me si është prit nga vetë nxënësit e shkollave nënvjeçare punimet e nxënësve. Siç janë nxënësit, siç janë fëmijët në përgjithësi kurështar, tërhiqen priren drejt gjërave konkrete, gjërave praktike, dhe prandaj dhe ne këmgullim dhe i ftojmë në përshkolla, prandaj dhe ne marim edhe sot, jo më kotë unë i mora në nxënësit, që tjenë vetë të flasin, që edhe shokët, miqtë, kushërinjt e tyre, që kanë në dy dyja bashkitë që folëm, të shohin konkretisht kush janë djemë, çfarë bëjnë, dhe sidomos kur vinë në shkollë i shohin duke punuar, kur reshtja e fëmijës, i bën ata që të jenë dhe të tërhiqen drejt punëve, drejt orientimit në shkollat profesionale. Zotit e firë që flasim pak për stafin pedagogik që punon me nxënësit. Stafi pedagogik është një staf i kualifikuar, i specializuar, sidomos për dy degët termohidraulik, flas për mësuesit dhe instruktorët e kulturës profesionale, të cilët kanë diplomime dhe certifikimet e duhura, kanë eksperiencën e duhur dhe ofrojnë njohuritë e tyre, eksperiencat e tyre në shërbim të nxënësve të shkollës të komunitetit. Edhe hapësirat, siç e cilësuam më lart, hapësirat janë të bollshme, janë të pranueshme, të kënaqshme dhe ajo idetë dhe projektet që kemi, kërkesat që kemi bërë në Ministrinë e Financave dhe AKPA, jemi në pritje të tyre për të arreduar dhe për t'i vënë në funksion të nxënësve për vitin akademik 2023-2024 dhe në vazhdimsi. Do të cilësoja pak që duhet i cilësojmë të gjithë komunitetit të bashkive Kavajë dhe Rrëvëzhin, që për të gjithë nxënësit që frekuentojnë shkollat profesionale, ofrohen bursa studimi, të cilat rimbursojnë, do t'i vazhdojmë me rallë mundësit që jep shteti shqiptar për nxënësit e shkollave nënvjeçare. Bursa për të gjithë ata që plotësojnë kriteret, me shifra të caktuara dhe të kënaqshme, rimbursimin e librave 100%. Kemi edhe rimbursimin e rrugës, që folëm pak më sipër të transportit, të gjitha këto janë në dispozicion të nxënësve. Kjo është risi për këto vit apo ka qenë edhe më përpara? Jo, vite që kjo vazhdon shkolla vit pas viti. Në fakt është një gjë shumë e mirë edhe për t'i tërhequr nxënësit, bursat. Patjetër, është edhe një nga armët që ne përdorim që në gjatë fushatës së promovimit, që nxënësit të gjitha aspekteve sociale, ekonomike, shëndetësore, nxënësit me probleme ekonomike, nxënësit me probleme familjare, me një prind, me prindër të divorcuar, apo me prindër me probleme shëndetësore, e tjerë, kanë mundësin që të marrin bursën nga ana e shkollës profesionale. Do me thëmë paka shumë nxënësit e shkollave profesionale trajtohen në mënyrë të barabartë, ashtu si dhe nxënësit e gjimnazeve, kanë të njëjtat... Jo, sepse nxënësit e gjimnazeve nuk mund të marrin bursa. Kjo është për nxënësit e shkollave profesionale. Aha, specifikisht vetëm për këta. Specifikisht për shkollat profesionale. Për degët veçanta ka dhe stimul akoma bonus dhe më tjerë. Jemi në bashkëpunim, japim ide tona në varësi të kushteve që ofron se cili rajon, se cili qytet, se cila bashki, ne japim specifika tona, si që thash për shemë për zonat saktuara, ideja ime, kërkesa ime drejt Ministrisë Financave është fix ajo që të mundsoj transportin në nxënësve.
jo vetëm rimbursimin, po të mundsoj pasi ka shumë nxënës që për vitin që ikën janë mbi 18 nxënës nga komuna, nga dy, më falni, nga njësit administrative që kanë bënë me bashkin Rogozhin dhe Kavaj, sidomos po flasim për nxënësit e Spilles dhe fshatrave në vazhdim, nxënësit e Vilbushtovës dhe fshatrat në vazhdim, janë mbi 18 nxënës që erdhën, u regjistruan, por për pamundësi transporti, shkuan dhe u regjistruan në shkollat nënvjeçare, më falë, shkollat e përgjithshme, gjimnazet. Kështu që ne jemi në bashkëpunim të hapur, edhe nga vetë prindit, ne presim sugjerimet, kërkesat, çdo vit ne mbajmë shënim, të gjithë, po mbajmë shënim të gjithë kërkesat që ato kanë, që ne të jemi sa më afër, të ofrojmë më të mirën e mundshme në lidhje me shkollat profesionale. Zoti Teferiçi, duke qenë se dhe minutave të emisionit po i vjen fundi, keni diçka për të shtuar apo ndonjë mesazh për nxënësit e shkollave nënvjeçare që të frekuentojnë më shumë shkollat profesionale? Mesazhi im është i qartë, është gjithë rrjedhoi e bisedës që bën. Unë i ftoj të gjithë nxënësit, i ricilsoj prindërve të nxënësve të klasave të nënta, vetë nxënësve që të orientohen drejt arsimit profesional. Pasi është mundësia më e mirë, pasi është oferta më e mirë, pasi ka kushtet dhe ka hapësirat më të mira të mundshme për t'u afruar dhe për t'u qasur tregut të punës. Ka gjithashtu mundësit, ka gjithashtu të gjitha kushtet, si që thamë, qofte edhe nga bursat, qofte edhe nga rimbursimi librave, qofte edhe nga rimbursimi i transportit, ka edhe hapësirën e duhur, qoftë për të studiuar në shkollat e larta, qoftë për të punësuar në bizneset brenda dhe jashtë vendit. Qura, të duhet edhe një mesazh nga secili për jush, për shokët tuaj bashkëmoshatarët që të ndjekin shkollën profesionale ashtu si dhe ju. Tere, me pak fjalë ftojmë të gjithë nxënësit e klasave të nënta që të zgjidhin shkollat profesionale, pasi është një mundësi shumë e mirë për ata, për që nesër të kenë një profesion, të kenë një mundësi punësimi shumë më të lehtë. Edhe ju jeni shembulli më i mirë se si me këto vite studimi keni vënë praktik dije që keni marrë përgjatë viteve shkollore. Po. Atë përderisa kemi 3 vite me atë shkollë dhe kemi bërë shumë projekte. Njëkohësisht jemi edhe në punë që tash të cilat na i ka ofruar shkolla bazat e praktikës, të cilat neve ushtrojnë profesionin ton. Atëherë unë i bëj thirrje nxënësve të klasave të nënta, të bashkohen shkollës tonë për degët që ne kemi mekanikën dhe hidraulikën, sepse shkolla jonë si folim dhe më parë plotësojnë gjitha kushtet, dhe pse jam mos i bashkohen. Unë i ftoj të gjithë nxënës të klasëve të nënta të bashkohen shkollave profesionales, se kanë mundësi punësimi dhe zgjedhjen e tyre. Faleminderit. Çuna, faleminderit që ishit me ne sot. Zoti Teferiçi, kënaqësi t'ju kishim në studion e Drita Televizion. Kënaqësi dhe faleminderit për ndihmën që na jepni në vazhdimsi televizioni juaj dhe kënaqësi që na jepet mundësia të përcjellim punën dhe meritat tona drejt komunitetit ku ne jetojmë dhe bashkëpunojmë. Jeni gjithmonë i mirëpritur. Edhe ju gjithë. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, ky ishte emisioni për ditën e sotme. Bashkë do të takohemi në emisionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.